Today we're learning the Albanian verb shkoj in the past simple and present perfect tenses. By the end of this lesson, you'll know how to conjugate, use it in real sentences, and practice with a short paragraph. Let's get started. In the past simple, the verb I went, unë shkova, I went, ti shkove, you went, ai, ajo shkoi, he or she went, ne shkuam, we went, ju shkuat, you went, ata, ato shkuan, they went. Some examples. Unë shkova në shkollë dje. I went to school yesterday. Unë shkova në shkollë dje. Ne shkuam në plazh javën e kaluar. We went to the beach last week. Ne shkuam në plazh javën e kaluar. Ata shkuan në Tiranë për një koncert. They went to Tirana for a concert. Ata shkuan në Tiranë për një koncert. Moving on to the present perfect, I have gone. Unë kam shkuar, I have gone. Ti ke shkuar, you have gone. Ai, ajo ka shkuar, he or she has gone. Ne kemi shkuar, we have gone. Ju keni shkuar, you have gone. Ata, ato kanë shkuar, they have gone. For example, unë kam shkuar në Itali 2 herë. I've been to Italy twice. Unë kam shkuar në Itali 2 herë. Ajo ka shkuar në treg sot. She's gone to the market today. Ajo ka shkuar në treg sot. Ne kemi shkuar në atë restorant më parë. We've gone to that restaurant before. Ne kemi shkuar në atë restorant më parë. A practice paragraph for you. Dje shkova në një muze të ri në qytet. Yesterday I went to a new museum in the city. Kam shkuar edhe në shumë muze të tjerë më parë, por ky ishte ndryshe sepse kishte ekspozita interaktive. I've gone to many other museums before, but this one was different because it had interactive exhibits. Pas muzeut, shkuam në një kafene dhe kemi shkuar aty disa herë këtë muaj. After the museum, we went to a cafe and we've gone there several times this month. One more time only in Albanian. Dje shkova në një muze të ri në qytet. Kam shkuar edhe në shumë muze të tjerë më parë, por ky ishte ndryshe sepse kishte ekspozita interaktive. Pas muzeut, shkuam në një kafene dhe kemi shkuar aty disa herë këtë muaj. A vocabulary list from today's examples. Shkoll, school. Shkoll, dje, yesterday. Dje. Plazh, beach. Plazh. 2 herë, twice. 2 herë. Treg, market. Treg. Sot, today. Sot. Më parë, before. Më parë. Muze, museum. Muze. Qytet, city. Qytet. Kafene, cafe. Kafene. Muaj, month. Muaj. Great job! Now you know how to use the verb shkoj in the past simple and present perfect. Practice by writing 3 sentences for each tense in the comments below and I'll check them for you. If you enjoyed this lesson, please like and subscribe and hit the bell button for more videos to come. And if you're serious about becoming fluent in Albanian, send me an email for one-on-one lessons at Shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Shihemi në videon tjetër.